Zoti ambasador, faleminderit për këtë intervistë. Shqipëria po bën një rrugë të gjatë drejt integrimit të Bashkimit Evropian. Çfarë mendoni se e bën kaq të mundimshme këtë rrugë? First of all, thank you for having me with you and gëzuar vitin e ri to you and to all Albanian people. Së pari faleminderit që më ftuat dhe gëzuar vitin e ri juve dhe gjithë shqiptarëve. Mendoj se viti 2021 është një vit i rëndësishëm për rrugën e Shqipërisë drejt Bashkimit Evropian. Viti 2020 u mbyll me një lajm të rëndësishëm që ishte plotësimi i tre vendeve në gjykatën kushtetuese, çka e bëri funksionale gjykatën kushtetuese pas më shumë se 2 vjetësh. Kjo sjell vërtet më pranë Shqipërinë me atë çka i kërkuan të bënte shtetet anëtare dhe Këshilli. Shqipëria po bën atë çka është e nevojshme për të arritur çastin për nisjen e negociatave. Pra e di që ka një fash gënjimi, por tani jemi vërtet shumë pranë dhe mendoj se gjatë presidencës aktuale portugeze ka vërtet shumë shpresë se do të thirret konferenca e parë ndërqeveritare nga Këshilli. Disa vite më parë, për Shqipërinë Bashkimi Evropian kishte vetëm 5 kushte. Sot ka disa herë më tepër. A ka ndryshuar qasje Bashkimi Evropian përmes metodologjisë së re apo Shqipëria po qëndron në vend? The new methodology that has been adopted last. Metodologjia e re që u miratua vitin e fundit sipas mendimit tim ndihmon Shqipërinë që ta përshpejtojë punën drejt integrimit evropian, sepse Shqipëria ka kaluar një nga reformat më të vështira që mund të përfytyrohet, që është reforma e drejtësisë. Gjithnjë kam qenë shumë i kujdesshëm kur flas për kushtet, sepse ajo që ka rëndësi për mua është ajo që kanë identifikuar shtetet anëtare dhe Këshilli në konkluzionet për vendin si hapa që duhen ndërmarrë. Deri më sot, Shqipëria i ka ndërmarrë këto hapa, tani topi është kthyer në fushën e Bashkimit Evropian dhe është shumë e rëndësishme për BE në muajt e ardhshëm që të jap një përgjigje pozitive. Unë kam besim, siç e thash, që kjo do të ndodhë 6 muajt e ardhshëm. Portugalia që mban presidencën e radhës Bashkimit Evropian, në prioritetet e saj, e kalon në hije Ballkanin. Kam dëgjuar fjalë shumë të qarta nga ministri i punëve të jashtme të Portugalisë, i cili do të drejtojë mbledhjet e Këshillit ku do të merret vendimi dhe ai e ka konfirmuar angazhimin e plotë të presidencës portugeze për të ecur përpara drejt nisjes negociatave për Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut. Ne e dim që muajt e ardhshëm ka takime me rëndësi, zgjedhje në disa shtete anëtare, zgjedhje në Shqipëri, dhe unë mendoj se kjo periudhë duhet përdorur nga Shqipëria për të vazhduar punën që është bërë, për të bërë progres të mëtejshëm në fusha të ndryshme, në mënyrë që sapo të vijë koha, këtë pranverë të merret një vendim. Unë kam besim tek presidenca portugeze që punon në mjedis, ku Komisioni Evropian, veprimi jashtëm evropian dhe të gjithë shtetet e tjera anëtare vërtet duan të ecin përpara. Reforma në drejtësi ka patur mbështetjen e vazhdueshme të Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimit Evropian. Nëse sot do ktheheshim pas në korrikun e vitit 2016 kur ajo u miratua, a ka diçka për të korrigjuar? Unë thash që konsideroj reformën në drejtësi një nga reformat më ambicioze, por edhe një nga më të vështira. Shqipëria vendosi në vitin 2016 të niste këtë rrugtim. Tani jemi në një situatë ku pritet që byroja kombëtare e hetimit të bëhet plotësisht funksionale me rekrutimin e disa prej oficerëve të saj operativ, po ndërkaq ajo është krijuar. Gjithë institucionet janë krijuar dhe tani pasi kemi përfunduar bërjen funksionale të gjykatës kushtetuese, duhet të përqendrohemi tek gjykata e lartë. Në lidhje me pyetjen tuaj nëse mund të bëhet diçka ndryshe këtë, nuk e di. Nuk kam qenë këtu në vitin 2016 sepse merresha me çështje të tjera, por është e qartë se nxirren mësime. Dhe ndoshta ata që e përgatitën reformën e drejtësisë në Shqipëri dhe në komunitetin ndërkombëtar nuk prisnin largimin e një numri kaq të madh gjyqtarësh, më shumë se 60%. Kjo sigurisht ka një ndikim mbi ritmin e reformës, sepse nëse inxhinierët e saj do të kishin menduar për këtë, me gjasë do të kishin përdorur më shumë burime për shkollën e magjistraturës dhe do të kishin përfshirë disa masa tranzitore për disa gjykata. Pra reforma në drejtësi duhet të vazhdojë me ritëm të qëndrueshëm. Siç e thash, kjo është pasaporta që Shqipëria të arrijë shumë shpejt në negociata pasi ato të nisin. Very fast in the negotiation the moment they start. Zoti ambasador, disa kushte e çoi këtu riformulimin e draftit antishpifje sipas rekomandimeve të Komisionit të Venecias. Pra, disa kushte duke përfshirë këtë janë ekskluzivisht në dorën e qeverisë. A keni një koment për hezitimin e qeverisë? Ky draft ende nuk është rishikuar. As I said, what is the line to take is. Siç e thash, linja që duhet ndjekur është ajo çka Këshilli i Shteteve Anëtare i ka kërkuar Shqipërisë të bëjë.
Marsin e vitit kaluar, Qielli kërkoi Shqipërisë, në rast se Shqipëria do të vendoset miratonte një ligj mbi median, ta bënte atë në përputhje me opinionin e Komisionit Venecias, me qëllim që të ndihmojnë autoritetet shqiptare. Qielli i Evropës, Bashkimi Evropian kanë siguruar ekspertizë. Siç e dini, ne kemi qenë të qartë se vetë rregullimi është rruga që duhet ndjekur kur bëhet fjalë për mediat online apo për median e shtypur. Këtë mesazh ja kemi kaluar dhe qeverisë shqiptare. Unë e kuptoj tani se pasi procesi i shkëmbimit të praktikave të mira të informacionit edhe në debatin publik, qeveria shqiptare ka vendosur të mos ndjek miratimin e një ligji mbi median, por të vazhdojë të shqyrtojë praktikat më të mira. Nëse qeveria shqiptare vendos të kthehet te kjo ide që për momentin më sa kuptoj është lënë mënjan, ne do të vendosim mbi tryezë të njëjtat parime, nevojën për një konsultim të plotë të komunitetit medias me shoqërinë civile, pavarësisht autoritetit që vendos mbi lirinë e shprehjes. The media community in the decision making. Zoti ambasador, kryeministri ka qenë kritik në lidhje me qëndrimin e Bashkimit Evropian për vaksinën. Një koment nga ju? Oh, I have to admit that we were surprised. Më duhet ta pranoj se u habitëm nga deklarata e dhënë nga kryeministrin në fillim të vitit, veçanërisht pasi solidariteti i Bashkimit Evropian nuk ishte qenë kur aq i dukshëm sa në vitin 2020. Në çastin kur nisi vaksinimi, ndryshe nga partnerët e tjerë, Bashkimi Evropian nuk e ka mbyllur derën për ndihmën me vaksinimin. Përkundrazi, vuri menjëherë në dispozicion 70 milion euro që janë të disponueshme për vendet e rajonit përfshirë edhe Shqipërinë. Unë e kuptoj zgënjimin, por ky është një proces jashtëzakonisht i ndërlikuar. Ne po shohim se situata e Covidit në Evropë është ende shumë e vështirë dhe numri i vaksinave që janë të disponueshme është ndoshta më i vogël nga sa shpresonim. Ka edhe një pengesë për prodhimin e vaksinës. Pavarësisht kësaj, jemi gati të japim ndihmë Shqipërisë. Unë jam takuar me ministrin e Shëndetësisë, do të takoj ambasadorët e shteteve anëtare për të punuar të gjithë së bashku për të siguruar që javët e ardhshme të ketë më shumë vaksina të disponueshme për qytetarët shqiptar. Por duhet të kuptojmë se Shqipëria duhet të përgatitë një plan vaksinimi për t'i mundësuar Bashkimit Evropian të ndërhyjë, por edhe për t'i mundësuar Covaxit më vonë gjatë vitit që të vazhdojë vaksinimin. Ky nuk është një moment i vetëm. Plani i vaksinimit do të kërkojë muaj me qëllim që të mbulojë të gjithë komunitetin këtu. Kështu që Bashkimi Evropian është këtu siç ka qenë pranë shqiptarëve gjatë gjithë kohës. The Union is here as has been here next to the Albanian people all along the road. Faleminderit, zotë ambasador.